Ani pyetja është, për të bërë të lloj ndryshimi, duhet bërë një aleancë numrash, një bashkësi numrash, apo bashkësi vlerash? Ky është dalimi. Ju jeni ky është tek... Chelsea. Unë jam tek bashkimi i vlerave. E qartë. E shkuar, Angele, të shkuar, dhe çdo gjë që mund të bashkohet me të shkuarën, asgjë më shumë se sa i shton i jetën sistemit të vjetër të shkuar. E kuptoj. Në fakt, sot, alianca reale që është, është mes të shkuarës, së Ramës dhe të Berishës bashkë, tu ka prova dhe shenja sa të duash të bashkëpunimit të tyre, sidomos në kohët e fundit. Ka një protest në 11 korrik kthyer nga zoti Berisha dhe Partia Demokratike e tij. Partia edhe. Demokratike. Edhe. Si e komentoni këtë? Po ç'të komentoj? Ç'të komentoj kur nuk e kuptoj se ndaj kujt dhe pse do të protestohet? A për protest? Para kryeministrisë, ndaj kryeministrisë. Këto protesta, të cilat janë vetëm një teatr hipokrizie, janë thjesht dhe vetëm përpjekje për ta mbajtur, të mbyllur dhe ta sfiksuar sistemin politik. Se nëse do që njerëzit të protestojnë ata, pra ti ngresh atyre nervin e protestës, nuk do duhet të bësh të kesh të njëjtën emrus përbashkët me Ramën, teksa mban të njëjtin raport me ndërkombëtarët, me perëndimin, me vlerat e perëndimit. Nuk ka se si të mund të protestohet ndaj njëri tjetrit, kur vjen puna për spakun, bëhen bashkë. Se kur vjen puna për reformën zgjedhore, bëhen bashkë. Më falni tani, si protestojnë ndaj njëri tjetrit? Tani, o janë bashkë, dhe kjo është e vërtetë, se me amnistin penale. Jo, se pazar, ata ju akuzojnë juve, sidomos juve dhe zotin Basha, janë dy njerëzit që bëjnë pazar me Ramën, thanë. Tani dhe ju thoni i kam pazarat asish kjo çështje pazarit, se është Rama gjithmonë mes. Atëherë, janë 2-3 çështje nga ato kryesore të cilat ndajnë kush bën pazarin dhe kush jo. Me cilat janë çështjet kryesore? Dy janë çështjet nga cilat politika sot shqiptare duket që ka frikë. S'ka një të tretë, dy. Drejtësia dhe shqiptarët. Te drejtësia frika është nga spaku, apo jo? Po. Tani midis Ramës, Berishës, me jetës futë këtë duashti këtu, dhe ne të tjerve, kush ka mbajtur një qëndrim në retorik, dhe jo vetëm në retorik, në mbështetje të spakut? Rama e cili ka goditur në mënyrë të vazhdushme, dhe jo vetëm ka goditur, po ka ndërmarrë dhe iniciativa për t'i dhënë sinjalet forta spakut, që kujdes, jemi ne këtu, ju bëni punën, po jemi ne këtu, ju i dënoni njerëzit, po ne i nxjerrim me amnistinë. Kush e ka goditur spakun me gjasme Komisionin Antikorrupsion të gjafës që është duke bërë? Është pikërisht Rama, po jo. Berisha, s'po flasë për hallin e vetë personal, së çështje personale. Por, ka shkuar dhe bashkoj votat me Edi Ramën. Për amnistin penale, për të dhënë sinjalin spakun, që ne si politik e vjetër, kemi aq fuqi që të dalim e të mbivendosemi. Ky është elementi parë. Pra frika nga drejtësia i ka bërë bashkë. Ne, e s'po i vendos një herë personalën, kemi thënë, jo mbështetje plot, po duhet shkojmë akoma dhe më tej, të ndërmarim iniciativa ligjore, t'ja lehtësojmë punën spakut. Këtë gjuar besoj vetingun politik, këtë gjuar paketën tonë mbështetje ndaj spakut. Pra shifra, tek elementi parë, frika nga drejtësia. Elementi dytë, frika nga njerëzit, nga shqiptarët. Është reforma zgjedhore, apo jo? Çfarë thotë Rama? Po t'ishte që nuk kishte frikë nga ndëshkimi i shqiptarëve, do të pranonte listat e hapura, do të pranonte votën e diasporës, do të pranonte Shqipëria një zonë. Keni të drejtë, sepse edhe përfaqësuesit e zotit Berisha nuk është se i pranojnë. Jo se pranojnë, janë bashkë, prishën komisionin. Janë bashkë nuk e di, por zoti Bylybashi nuk e pranon.